Ambasadori amerikan Christopher Hill shprehu pritjen se më 2 maj në Bruxelles do të ketë një diskutim intensiv për unionin e komunave serbe, por se mendon se fundi i kësaj çështje është afër. Serbët e kanë pritur këtë për një kohë të gjatë, por ne kemi arritur në një pikë ku do të bëhet shumë reale, tha Hill duke shtuar se SBA-t besoi se është çelësi për arritjen e normalizimit të marrëdhënieve. Ai tha se edhe pse ka tensione në ajër, edhe ai ndjen se çështja është e rëndësishme dhe se do të shohin diçka të rëndësishme. I pyetur se me çfarë do të ishte i kënaqur Washingtoni në bisedime, Hill tha se do të ishin të kënaqur me formimin e ISO-s, data që do të caktoheshin, se ai e di se nuk do të ndodhë më 3 maj, por se beson se do të ketë mirëkuptim arritur në atë që duhet bërë. Ajshe Haklaj, motre e madhe e familjes Haklaj, ka ardhur nga Suedia dhe është paraqitur në ambientet e prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Nga ora 8 e mëngjesit e ditës së djeshme, pa e ditur askush, Ajshe Haklaj u pa në dyert e SPAK për të sill dosjen e emër të motrës dhe të atit të saj, Zulfie dhe Muarre Maklaj, të cilët akuzojnë kryeministrin Sali Berisha për vrasjen e 4 vëllezërve të saj, Halil, Shkëlqim, Fatmir dhe Ylli Haklaj. Ditën e djeshme, ajo u shmang në pyetje nga vet krehu i SPAK Altin Dumani dhe prokuroria tjetër Elida Kaskini. Përveç Sali Berishës, janë të paditur dhe 15 persona të tjerë që akuzohen si banda e armatosur dhe një organizatë kriminale që kishin për qëllim hakmarrjen ndaj fisit Haklaj dhe personave të tjerë në Tropoj. Tashmë nga familja Hamdi Haklaj, i madhi i familjes është i vetmi vëlla që ka mbijetuar bashkë me 2 motra dhe fëmijët e 4 vëllezërve të tyre. E gjithë familja ka nisur një jetë re në Suedi ku kanë fituar azil politik bashkë me të atin e tyre, Muarremin, që prej largimit që raportohet se ka ndodhur në vitin 2006, e deri më sot, asnjë prej anëtarëve të familjes nuk është rikthyer në Shqipëri. Madje edhe Ajshe Haklaj u nis në mesnatë sërish për në Suedi me urgjencë, shoqëruar nga policia e shtetit. Ekspertit çështjeve të sigurisë Agim Musliu ka krahasuar Serbinë aktuale me atë të viteve 90 duke thënë se sot nuk ka një ekonomi më të mirë dhe sipas tij, gabimi perëndimit është se e ka llastuar shumë. Musliu në një postim në Facebook shkruan për kartmonedat e viteve 90 të Serbisë që sipas tij shtetet që kanë të tilla para më shumë zero janë shtetet dështake. Sikurse në dinarët e tyre ata mendojnë që vlerat e tyre rriten me zero, pa e ditur që sado shumë zero të ketë, numri që i rrit zero do të shti pari, ai që u paraprin atyre, shkruan ekspertët e sigurisë. Emisari posaçëm i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak ka thënë të premte se nuk është koha për të hapur qarkullimin e urës kryesore mbi lumin i Ibër që ndan Mitrovicën. Këtë deklarat Lajçak e ka bërë në kuadër të forumit të Delpit në Greqi. Përderisa flasim në Mitrovicë ka kërkesa për të hapur urën dhe atmosfera dukshëm se është e duhura për këtë. Duhet ta shfrytëzoj këtë panel që të drejtoj mesazh se kjo është platforma e duhur për dialogun. Ky plan është fitor i dyfisht. Ka shumë përfitime për të dyja palët dhe duhet të respektohen vijat e kuqe, ka thënë Lajçak, duke referuar marrëveshjes së Brukselit dhe Orit. Kuvendi Komunal në Mitrovicën Veriore të Premte ka marrë vendimin për hapjen e urës mbi lumin Ibër për qarkullimin e automjeteve dhe lëvizjen e lirë të qytetarëve. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka folur për synimin e Kosovës për anëtarësimin në NATO. Ai ka thënë se Kosova do të ketë të lehtë një gjë të tillë, sipas tij për shkak të kundërshtimit të fortë të Spanjës dhe tashmë edhe të Hungarisë, shkruan Danas. Ai gjithashtu ka shtuar se në këtë çështje asgjë nuk varet nga Serbia, sepse ajo nuk është antare NATO-s. Ata mund të pranohen në NATO, por nuk mund ta kenë të lehtë sepse ka vende antare që nuk e njohin Kosovën. Do të ketë rezistencë shumë të fortë nga Spanja, por edhe nga disa vende që e kanë njohur Kosovën, si vëllezërit tonë nga Hungaria, ka thënë Vučić. I pyetur për pranimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, Vučić tha se ishte një turp i veçantë. Asgjë e tillë nuk ka ndodhur ndonjëherë në histori, ka thënë presidenti serb. Ditë më parë përfaqësues të SBA-s dhe Britanisë së Madhe në mbledhjen e Këshillit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara kërkuan përfundimin e misionit të UNMIK-ut në Kosovë. Marë parasysh zhvillimet e fundit, sipas tyre duhet të rishikohet një mënyrë tjetër e mikqyrjes Kosovës. Ky është një momentum pozitiv që është koha që Organizata e Kombeve të Bashkuara të shikojë një rol tjetër sa i përket mikqyrjes Kosovës dhe se mandati që ka qenë deri më tani nuk është i nevojshëm. Andaj, duke falendëruar angazhimin e deritanishëm të UNMIK-ut, ne duhet pranojmë faktin që misioni ka përfunduar, tha ndër të tjera përfaqësuesi i SBA-s në mbledhjen e Këshillit të OKB-s, Jeffrey De Laurentiis. E për këtë çështje foli edhe opinionisti Recep Elezaj. Fillimisht ai u shprej bevasuar se si edhe pas kaq shumë vitesh që nga shpallja e pavarësisë, UNMIK vazhdon mandatin e tij në Kosovë. Siç dihet, mandati i misionit të administratës së përkohshme të Kombeve të Bashkuara në Kosovë është përcaktuar nga Këshilli i Sigurimit përmes rezolutës 1244, më 10 qershor 1999. Dhe i cili është dashur të përfundojë më 17 shkur 2008, kur Kosova u bë shteti pavarur dhe sovran. Andaj është për tu habitur sepse Kosova, e cila ka shpallur pavarësinë e saj më 17 shkur 2008, pavarësinë së cilës e kanë njohur më shumë se 116 shtete anëtare të OKB-s,
Sot e kësaj dite un miku vazhdon të zbatoj mandatin e vet në bazë të rezolutës 1224, rezolutë e cila faktikisht nuk është më në fuqi, deklaroi opinionisti. Shefja grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosje, Mimoza Kusari Lila, kërkon nga Bashkimi Evropian të sanksionoj Serbin për mosbatimin e marrëveshjes me Kosovën. Kusari Lila thotë se është e vështirë të ketë pritje të mëdha në takimin e radhës Kurti Vučić në Bruksel, derisa Serbia vazhdimisht po e shkel marrëveshjen të arritur me 27 shkurt në Bruksel dhe atë për ankesën e zbatimit të saj me 18 mars në Ohër. Serbia po tregon vazhdimisht hezitim për zbatim të marrëveshjes, madje edhe shkelje të vazhdueshme të saj. Kemi parë dy shkelje flagrante të fundit, ajo interferimi të drejtpërdrejt në procesin zgjedhor në katër komunat veriore, por edhe votimi kundër në fazën e parë të antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Këto të dyja janë shkelje në kundërshtim të plot me të gjitha parimet dhe frymën e marrëveshjes të akortuar së fundmi. Tani të ndërtohen pritjet e reja me të njëjtin aktorët dhe palët konstruktive është shumë e vështirë. Mosbatimi i pikave të marrëveshjes nga ana e Serbisë mbetet të tregohet me pasoja për Serbinë, qoftë në procesin e integrimit evropian apo edhe në fondot e para të antarësimit që janë të dedikuara për vendet e Ballkanit Perëndimor, thekson Kusari Lila. Lëvizja për rimbëkëmbjen e mbretërisë së Serbisë, POX, e vlerësoi si të bavend deklaratën e shefit të diplomacisë së Bashkimit Evropian, Josep Borrell, se do ta gjykojë Serbinë në bazë të qëndrimit të saj ndaj Rusisë dhe Kinës, sipas parimit, kush nuk është me ne është kundër nesh. Serbia nuk duhet friksohet nga kërcënimet e zyrtarëve të BE-s dhe kushtozimi i tyre jo parimor, por duhet të jetë konsekuente dhe këmbgulse në politikën e neutralitetit ushtarak dhe politik, ka thënë një deklaratë me shkrim kryetari i ushtrisë serbe, Vojislav Mihailović. Ai theksoi se Perëndimi nuk e kupton politikat e atyre për të mbështetur shkëputjen e Kosovës, martesat homoseksuale, armiqësinë me Rusinë dhe Kinën. Presidenti Aleksandar Vučić ka thënë se Serbia nuk është një situatë lehtë dhe se sot gauletieri pushtues në veri të Kosovës Albin Kurti ka marrë vendim për hapjen e urës mbi Ibër në mes të Mitrovicës jugore dhe veriore, me vetëm një qëllim për të dëbuar serbët nga Kosova. Ai ka theksuar se Kurti arsyeton duke thënë se nuk duan qytete geto në Mitrovicë, por me sa duket qëllimi i vendimit të tij për urën është të na tërheqin në luftë. Vučić ka thënë se sot është e çuditshme që dikush po e bën këtë pikërisht para raundit të ri të dialogut me 2 maj. Grupi rus Wagner, i cili po udhëhej sulme në qytetin lindor të Bakhmut, së shpejti mund të pushojë se ekzistuar, ka paralajmëruar themeluesit e tij. Në komentet në video për blogerin rus të luftës, Prigozhin tha: "Tani në lidhje me nevojën në përgjegjësi për predha në front, çfarë duam? Sot po arrim në pikën ku Wagner po përfundon. Wagner në një periudhë të shkurtër kohe do të pushojë se ekzistuari. Nuk është e qartë se kur foli zoti Prigozhin dhe sa seriozisht ai. Shefi Wagner është ankuar vazhdimisht për mënyrën e re se si Rusia po zhvillon luftën në Ukrainë dhe më parë ka thënë se njerëzve të tij nuk po u jepen municione që u nevojiten nga Kremlini. Ai njihet për stilin e tij luftarak dhe sensin ironik të humorit, dhe në fillim të kësaj jave bëri shaka se forcat e tij do ndalonin garantimet e Bakhmutit për të lejuar forcat ukrainase, t'ua tregonin shtetin gazetarëve amerikan. Javën e kaluar ai shpreu gjithashtu shqetësim për një kundërshtulm nga trupat ukrainase të pajisur mirë në Bakhmut." Euro ka arritur në nivelin e 111 lekëve, duke shënuar nivelin më të ulët historik në 30 vite. Sipas Bankës së Shqipërisë, zhvlerësimi i monedhësh është një zhvillim normal i tregut, por Shqipëria 70% të tregtisë së jashtme e zhvillon me vendet e Bashkimit Evropian. 7 shoqata biznese që i kanë dërguar një letër institucioneve duke kërkuar marrjen e masave. Zhvlerësimi i monedhës në harkun e një viti sipas tyre po shkakton humbje të mëdha. Ato parashikojnë se efektet negative afatgjate të këtij zhvillimi do të kenë të njëjtin efekt si në vitin fatkeq 92, kur Shqipëria vetëm importonte mallra, por nga krahu tjetër në biçmimi i lekut i ka dhënë dy efekte pozitive. Fillimisht në uljen e borxhit publik ku gjatë tremujorit të parë arriti nivele mjaft të ulta, ndërsa Banka e Shqipërisë bën me dije se edhe presioni nga çmimet e mallrave të importuara ka rënë. Ish ambasadori i Holandës Robert Bosch nuk pret asnjë marrëveshje nga takimi i ardhshëm mes kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić, takimi i cili do të mbahet më 2 maj në Bruksel. Ai ka thënë se Serbia do të injorojë dëshirën e Kosovës për asociacionin e komunave sipas vendimit të gjykatës kushtetuese. Takimi i ardhshëm nuk do të rezultojë në asnjë marrëveshje, së pari sepse ekipi menaxhues nuk është koordinuar me Prishtinën dhe ndoshta do të injorojë dëshirat e Kosovës si shteti pavarur dhe me gjykatën e vet kushtetuese. Pra s'ka asnjë marrëveshje, ka deklaruar ish ambasadori. Diplomati gjithashtu ka paralajmëruar se serbët do të tentojnë të ikin zbatimit të marrëveshjeve me Kosovën
duke shfrytëzuar kartën e asociacionit. Ndërkombëtarët duhet të jenë të fortë, por jo gjithçka premton për mirë, është shprehu Robert Bosch. Forcat pro-ruse dhe pro-serbe në kuvendin komunal të Zedës në Mal të Zi kanë iniciuar një deklaratë ku i kërkohet kësaj komune që të dërheqë njohjen e pavarësisë Kosovës. Kërkesa është iniciuar nga grupi asamblizve për të ardhmen e Zedës, i drejtuar nga Fronti Demokratik, i mbështetur edhe nga Partia Popullore Demokratike, të dy forca pro-ruse dhe pro-serbe. Sipas kësaj partie, kërkesa do të shqyrtohet në seancën e radhës të kuvendit komunal të Zedës, ndërsa iniciuesit shprehen të bindur se ajo do të kalojë. Miratimi i mundshëm do të çonte në një situatë qesharake ku komuna kundërshton vendimin e shtetit. Partia Popullore Demokratike e Malit të Zi shpreh se njëja e pavarësisë Kosovës është në kundërshtim me interesat kombëtare të Malit të Zi dhe shumicës së qytetarëve të tij. Sipas tyre, kjo është një politikë jashtme tradhtare dhe drejtuar kundër interesave të Malit të Zi dhe shtetit më të afërt në rajon Serbisë. Nga kjo parti thonë se pasi komuna e Zedës të miratoi këtë deklaratë, duhet që të njëjtën të miratojnë edhe komunat e tjera e kështu si pas tyre të filloj proces i kthimit të Malit të Zi në burimet e ti historike e shpirtërore nga Serbia. Emisari Bashkimit Europian për Dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak është deklaruar për takimin me Kryeministrin e Kosovës Albin Kurti në forumin e Delfit. Lajçak tregoi në Twitter se me Kurtin ka folur për rëndësinë e dialogut dhe hapin më të rëndësishëm përpara. Të shmangim çdo veprim që mund ta përkeqësojë atmosferën, shkroi mes të tjerës Lajçak. Diplomati ka konfirmuar paraprakisht se në takimin e të martës ndërmjet Kryeministrit Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić do të shqyrtohet edhe drafti statusit të asociacionit komunave me shumicë serbe. Kryesuesi i kuvendit komunal në Mitrovicën e Veriut, Nedzad Uglianin, njoftoi se është marrë vendimi që të hapet ura mbi lumin Ibër për qarkullim të automjeteve dhe lëvizje të lirë, siç njoftoi ai vendimi u mor me shumicë votash në kuvendin komunal. Me njerë pasi kjo u bëhe ditur, lista serbe ka lëshuar kërcënime se nëse kjo do të ndodhë do të ketë incidente. Në një reagim të lëshuar nga kjo partije kanë quajtur vendimin që u morë me shumicë votash si jo legjitim dhe në kundërshtim me marrëveshjen e arritur në Bruxelles. Lista serbe dënon ashpër vendimin e kundërligjshëm dhe jo legjitim të shumicës së paligjshme parlamentare në Mitrovicën e Veriut për hapjen e urës kryesore të qytetit për qarkullim motorik, gjë që shkel marrëveshjet e Brukselit dhe kërcënon drejt për drejt paqe në këtë zonë. Duam të paralajmërojmë se hapja e mundshme e urës pa dyshim që do të rezultoj me incidente në këtë zonë, gjë që duket se është edhe qëllimi i Prishtinës, thuhet në reagim. Sipas pretendimeve të listës serbe, ky vendim është vazhdimi pushtimit Veriut nga Albin Kurti. Kërkojmë që KFOR, EULEX dhe përfaqësuesit e bashkësisë ndërkombëtare urgjentisht të pengojnë zbatimin e këtij vendimi, të japin hapësirë për zgjidhjen e çështjeve të hapura në dialog dhe në këtë mënyrë të ruajnë paqen në këto fusha. Parandalimi lëvizjeve të tilla nga ana e këshilltarëve të Prishtinës dhe Albin Kurtit do të ishte në përputhje me kërkesat e bashkësisë ndërkombëtare për të ndaluar të gjitha veprimet që cënojnë procesin e dialogut, përfundon reagimi listës serbe. Kurse Petar Petković nga Beogradi e ka quajtur provokim dhe përpjekje të Albin Kurtit për të prishur takimin e Brukselit më 2 maj.